Asgjë nuk nis pa një minut heshtje për rreshterin që u vra në mbrojtje të shtetit. Lavdi! Ndonë se emri i heroit Afrim Bunjaku u gabua. Ngjarja ku ra heroikisht ai që kryetima e raportit të policisë për këtë vit, e që u cilësua më i sukseshmi në historinë e re të Kosovës. Gjatë të timeve janë konfiskuar dhe gjëra tjera me vlerë, e vlera cilëve si rrëth 50 milion euro. Këtu janë përfshirë villat e Kliqeno Imanit në zëvën pëtëk me objekte për cilëse, apartamente, penthouse. Veç në Banjsk të Zveçanit, policia u lavdërua dhe për armatimin që e gjetën edhe para 24 shtatorit, si rasti me veturën e stërmbushur me arme e municion, ashtu si dhe mbyllja e dy laboratorve të drogës në operacionin që këta e koduan me emrin Shpata. Janë për cilë 1018 kallëzimi penali me kryes të një orë dhe 1959 personave, si dhe janë shkatrua 23 grupe kriminale. Ndonse, Andej Kahkufiri me Serbin u tha se u mbyllën 23 rrugë ilegale. Droga me të madhe erdhi nga shteti jo mik i Kosovës. Në veri, po se po, veç 8826 punonjësit e policisë, pa të një pak punë edhe në pjesë të tjera të vendit. Kjo pasi këtë vit u vran 8 persona më shumë se më 2022. Nga 20 që kanë qenë vitin e kaluar në 28 në këtë vit, ngritje për 40%. Këto edhe rritën numrin e përgjithshëm të raportimeve të qytetarëve te policia. Veç për punën e madhe, ministri tha se e përkrahi policinë. Kjo mbështetje do të vijoj e do të rritet më tutje. Me angazhim të përbashkët, duke njohur sfidat e sigurisë me të cilat përballemi. Drejtori Hoxha deklaroi se po bashkëpunon me ministrin Sveçla që paknacitë e policëve për rruga tua plotësoj bile vitin ardhshëm.